Broma dhe mirë se u takuam të dashur miq në hapësirën kulturore të emisionit ProArt, si çdo të premte këtu në ekranin e Channel One. Do të shkojmë në Galerinë Kombëtare të Arteve për të parë veprat autentike dhe origjinale të autorëve më të mirë italian të vitit 1900. Ato janë të ndara në seksione të ndryshme, duke filluar që nga periudha e simbolizmit e deri tek abstraksioni. Për t'i parë dhe për t'i prekur më nga afër ato, ne do të shkojmë aty. Jemi midis këtyre kryeveprave të mrekullueshme, janë gati 102 të tilla të marrë nga Galeria e Artit Modern në Rom. Të gjitha janë të ndara në 6 seksione sipas periudhës, stilit apo epokës të cilës i përkasin. Këtu pranë meje është studiuesi dhe kuratori Zoti Ylli Drishti. Përshëndetje. Përshëndetje. Është e pamundur që të mos impresionohesh nga gjithë kjo atmosferë, dhe për më tepër kur e di që këtu ndodhet, po themi, një pjesë e artistëve më të mirë europian. Sigurisht, është një ekspozitë e cila ka gati një vit që punohet për të përuruar, për të hapur në Tiranë, sepse nuk ishte e lehtë të hapi një ekspozitë e këtyre për masave. Pala italiane pati disa ndyshime, por gradualisht ato kaluan dhe si që shikojmë ajo tashmë është hapur dhe vërtet ka një qasje shumë të bukur të jashtëzakonshme për publikun e Tiranës, të thoja për publikun e Shqipërisë. Pasi vizitorët nuk ka gati 5-6 ditë që është hapur, por vizitorët janë të shumë, mund të shikojnë edhe në sallë, dhe vërejmë që organizatorët vërtet kanë bërë një punë profesionale, duke filluar që nga iniciusit, kryeministri Edi Rama, i cili ishte ideja e tij për të hapur në Tiranë, për t'i afruar artistët e publikut shqiptar një ëndër, ishte ëndër të shikojnë vepra originale, si që kemi pasur dhe në gjatë studimeve në Akademinë e Arteve, por ëndër është edhe sot, pasi mundësit nuk janë që çdo qytetar të ketë mundësi të shkojë në galeri jashtë Shqipërisë. Në këtë kuptim, kjo ekspozit ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Janë 102 vepra të muzeut, si që thatë dhe juve, të muzeut të Galerisë e Arteve Moderne në Romë, ku shpaloset brënda 6 seksioneve, si që kanë darë 3 kuratoret, pra me këte ekspozit janë marë 3 kuratore italiane, që të regonë impenjimin, seriositetin e kësa ekspozite. Unë pyeta organizatorët dhe më thanë që kjo ekspozit është bërë enkas për Tiranë, dhe kjo është diçka e veçantë. Që të regonë që ato e kanë përzgjedhur ekspozitën nga një koleksion rreth 4500 vepra që ka Galeria e Romës, të koleksion modest, por mjaft me vlerë për t'i afruar publikut atë si që kanë quajtur Roma 900, kryevepra të artit italian. Në të 6 seksione është një histori arti e hapur. Aty mund të shikohet disa periudha të cilat këto kuratoret, 3 kuratoret, i kanë ndarë dhe i kanë ofruar vepra qoftë në piktur, qoftë në skulptur, të gjinive në piktur, në gjinit të ndryshme, në akuarel, në vaj, ka dhe vizatime, ka dhe pastele. Në këtë kuptim, çdo vizitor, publiku, ka mundësin të shijoj, të admiroj këto vepra, duke pasur pranë, si pas dëshirës, edhe guida profesionale, sepse organizatorët e kanë menduar që kur vinë në grupe, si që janë për shumë grupe të organizuar të shkollave, të kene edhe një guid që i u ashpegon brënda një vizite në galeri, periudat, autorët, si të mos edhe në një kuriozitet për veprën apo për artistët. Është një organizim, do thoja, i përsosur. Pse do thoja i përsosur? Nuk është se në galeri nuk kanë hapur ekspozita të më pashme nga
në bashkëpunime që kemi ne me muze apo me vendet e tjera. Por në këtë bashkëpunim vërejm që impenjimi është maksimal. Kjo fillon që nga publiciteti që është bërë ekspozitës. Në hyrjet e Tiranës është ai publiciteti elektronik. Po kështu dhe në rrugën bulevard Dëshmorët e Kombit, në ato panelet e ndriçuara, kjo është një oftim, domethënë është një ftesë për të ardhur në galeri. Dhe e vërtet që vizitueshmëria është e lartë. Tjetër gjë që kanë menduar organizatorët është që për median kanë dhënë atë paketën ose dosjen e informacionit. Janë 24 fletë me informacion, duke filluar, duke i dhënë vendin secilit, që nga ideatorët, që nga ata që u morën me organizimin, deri tek veprat, lista e veprave, dhe njëkohësisht kanë përzgjedhur dhe me ngjyra një koleksion që ata mund ta publikojnë duke u ofruar me CD. Në kuptimin që media të jetë mirë informuar dhe të ketë çdo gjë brenda asaj dosjes informative. Në publicitet bëjmë pjesë edhe pjesa kur hyet në hall, ku e gjithë pjesa e hallit është e mbuluar me postera të marra nga ekspozita. Edhe këtu ku jemi në pjesën e sipërme janë imazhe të ekspozitës që bëjnë pjesë në atë arredimin estetik dhe të bukur të sallës për t'i dhënë publikut më kënaqësi, për ta ndjerë ai veten në një atmosferë arti brenda atyre minutave që ai ka ardhur dhe për t'i dhënë një mbresë dhe sigurisht për t'u kthyer prapë në galeri në ekspozita të tjera. Tjetër gjë që do ta thoja kë organizimi që ka rëndësi është që dhe stafi që merret me tani që flasim ne janë 20 persona që merren me ekspozitën, nga të cilët rreth 10 janë këtu në sallë. Çdo sallë ka guidën e saj, të cilat kanë rol të dyfishtë, dhe guid edhe vëzhgues. Në këtë kuptim organizimi është i përsosur. Një vështirësi që ishte ajo që thash në dyshimi të hapim mos të hapim në Tiranë nga ana e stafit realizues, çështjeve teknike, po, siç e thatë juve, ishte që këto vepra kanë një atë klimën e tyre. Këto do jetojnë brenda tyre parametrave standard, siç janë temperatura dhe lagështira, aklimatizimi që quhet. Prandaj nëpër salla ne do shikojmë që ka dhe disa aparate të cilat automatikisht kur bie lagështia ato hyn dhe nxjerrin lagështirën e nevojshme, sepse kështu jetojnë këto vepra, ndryshe ato dëmtohen. Dhe kjo është bër fal duan falenderuar ose duan përgëzuar të gjithë ata donatorë shqiptarët huaj, të cilët ju do i shikoni në kur hyjet, janë ato vendi i tyre i donatorëve, të cilët siç e thonë organizatorët pas një koment kanë dhënë ndihmën e tyre të pakursyer për t'i ofruar, janë donatorë shqiptar për t'i ofruar publikut shqiptar ato kryer vepra siç e thatë dhe juve. Dhe ana tjetër është që janë marrë masat e një sigurie maksimale. Salla aktualisht është me kamera vëzhguese, është me sistem alarmi, njëkohësisht dhe policia e shtetit e ka marrë në ruajtje 24 orë. Në këtë kuptim është domthonë ruajtja më normale dhe më e mirë që i bëhet këtyre veprave. Dhe besoj që do kaloj shumë mirë, sepse, siç e thatë, është një test për ekspozitat e ardhshme. Kjo ekspozitë me ecurinë e saj dhe do thoja me suksesin e saj, do bëj që vitin tjetër këtu të sjellim koleksionin e Picassos, të cilin është një autor që çdo kush që ka mbaruar Akademinë e Arteve ka pasur ëndër të kontaktoj me veprat origjinale të tij. Pak vepra janë kontaktuar në një ekspozitë të mëparshme në galeri, po problemi është do jetë një koleksion i plot. Në këtë kuptim ka shumë rëndësi ecuria e kësaj ekspozite, mbarvajtja e saj dhe çdo gjë tjetër që lidhet me suksesin e saj. Mendon se veprat e Picassos do jenë të nivelit të parë apo të dorës së dytë? Do të kuptojmë që Picasso është Picasso, nuk ka vepra nivelit parë, nivelit dytë, nivelit tretë. Picassoja e ka
vënë vullën e tij në historinë e artit botëror. Dhe ai është një gjeni e artit, kështu që ne do kemi së bashku gjithë publiku shqiptar do ketë mundësinë të shikojë një nga mjeshtrit më të mëdhenj të shekullit 20. Kështu që besoj që ja përgjigje pyetjes tuaj në këtë mënyrë. Po, sepse në një intervistë u tha që fillimisht u tentua për të sjellë veprat e Picassos, por për shkak të historisë së muzeut ton, duhej dhën një lloj prove në mirëbesim. Edhe në qoftë se veprat do vinin këtu, do ishin pra jo ato të nivelit të parë gjithsesi. Ne siç e shikojmë kjo ekspozitë po ecën shumë mirë dhe mendoj se do t'i kemi kushtet e duhura. Ndërkohë këtu ka dhe specialiste, të cilat janë të përgatitura për të shpjeguar më së miri, po themi historikun e pikturave të ndara sipas seksioneve. Kjo është dhe një lloj kultivimi për brezin e ri, të cilët të shkollat janë duke ardhur nëpërmjet guidave. Po. Është menduar nga organizatorët, do thoja që realizues dhe organizatori kryesor i kësaj ekspozite është Artemisa Group. Artemisa Group është një shoqëri ndërkombëtare që merret posaçërisht me hapjen e ekspozitave të quajmë ne të koleksioneve italiane në të gjithë Italinë. Brenda Italisë dhe jashtë Italisë. Duke patur këtë peshë dhe këtë vlerësim kjo kompani e madhe, sigurisht që ka një staf të mirë përgatitur, ka një staf profesional, ky staf organizon edhe në vendet ku shkon me stafin e vendit atë pjesë ndihmëse të quajmë ne, për ta bërë sa më të mirë kuptuar vlerën e ekspozitës dhe vlerën e veprave. Kështu që dhe stafi i quajmë ne i guidave që janë këtu, janë trajnuar intensivisht dhe janë të afta që të përgjigjen pyetjeve të vizitorëve, sepse janë studentë arteve, janë specialistë, flasin tre gjuhë, flasin italisht, anglisht dhe shqipen, kështu që për çdo publik ata janë të aftë të komunikojnë dhe të shpjegojnë veprat. Kuptohet që një ndim të madhe për të kuptuar ekspozitën, pastaj është katalogu, i cili përsëri është dy gjuhësh, është një katalog i stampuar nga kompania Tipografia Silvana, dhe posaçërisht për këtë ekspozitë është shqip-italisht. Kështu që kushdo që ka interes aty në hyrje, në hall, që është ajo pjesa e marketingut, ka katalog, ka kartolina, ka një gjëra omazhe që mund t'i marrësh se cilë si pas dëshirës, për t'a pasur pasaj si thuash ekskluzitën me vete dhe në shtëpi, për t'a parë qetë. Në hall pash një grup fëmijësh, të cilët, siç tham, kishin atë specialistën e tyre dhe ndërkohë po përgatiteshin që të vinin. Po, është e vërtet. Është i programi veçantë për fëmijët, të cilët vinë dhe para se të vizitojnë ekspozitën, kalojnë ke atelia e edukimit, e cila funksionon në Galerinë Kombëtare, në atë dhomën që ju patë, dhe këto specialiste, edukatoret ose specialistët e ateljes, meren me atë anën artistike, figurative të këtyre fëmijëve. Pastaj mbasi mbarojnë atë, si të themi, mësimin ose atë kulturën artistike, ta quajmë aty në atelier, ato kalojnë në sallë dhe shikojnë ekspozitën. Kjo është një praktikë e cila po funksionon dhe po funksionon mirë, nxënësit vinë me shumë dëshirë dhe ju kur të xhirojnë të shikoni veprat e tyre se si ata punojnë duke nën drejtimin e këtyre specialisteve. Çdo lëvizje e artit është mjaft e rëndësishme par nga perspektiva të ndryshme, po nga këto 6 lëvizje këtu po flasim në aspektin social filozofik. Kush prej tyre mendon se është më e rëndësishme? Unë do thoja që kjo ekspozitë ndan në 6 seksione shpjegon edhe në një farë mënyre rrugëtimin e artit italian gjatë shekullit 20 ose gjysmës së parë shekullit 20 për të qenë më saktë. Dhe çdo periudhë, çdo seksion ka rëndësinë e vetë, në kuptimin se pse janë hapat e zhvillimit, e evolimit të artit,
si pas autorve, artistve, të cilët ndërto ka mjaft artistë rëndësishëm, të cilët kanë qënë dhe guidat jo vetëm në rolin udhëheqës në Itali, po dhe më gjërë. Kështu që nuk mund të themi që kjo është më rëndësishme se tjetra, por mund të themi që të tëra së bashku ndikuan dhe ndihmuan evolimin e artit italian, si pas periudave që i shikojmë në këtë ekspozit. Këtu kemi disa personajet rëndësishëm, si që është Mafai, Funi, Afro, janë disa personaje të rëndësishëm të asaj që quhet shkolla romane. Do vërejmë që vërtet në këto kuadro këtu shikojmë përveç stileve të tyre të veçantë, edhe objeksionin ose synimin, prirjen e tyre për të pasuruar kryesisht janë figura njerëzore, janë portrete, janë kompozime të cilat këta artista tashmë duan t'i realizojnë, t'i kompozojnë ndryshe, duan t'i realizojnë dhe t'i kompozojnë si pas një mënyre të tyre të veçantë, po t'i shikojmë. Shikojmë që janë piktura tonale, pa shumë kontraste, dhe kanë brënda tyre atë dritët shpirtërore të gjithë artisti. Pak më parë në prekëm një qëshë mjaft interesante, që tre prej piktorve këtu ju kanë dhënë mosim dhëni artistve shqiptarë. Felice Karena, e kjo pedagogu i piktorit Bukurosh Sejdini, piktorit cili jetoj në Elbasan, është një piktor mjaft interesanti që ka dhe punët në galerinë tonë kombëtare. Piktor tjetër është Carlo Cara, cili ka qenë pedagogu i piktorit Ibrahim Kodra, i cili mbaroi Akademinë e Brerës në Milano, dhe siç e dim, Kodra jetoi jashtë Shqipërisë. Aty e zhvilloi krimtarinë e tij si një piktor postkubist, dhe që është një figurë në artin shqiptar mjaft interesant dhe në atë italian, dhe që dhe në galerinë e ruajmë veprat e tij, kemi të ekspozuara, i kemi hapur dhe ekspozit. Pra, në këtë ekspozit kemi tre artistë, të cilët kanë qenë pedagogët e piktorëve shqiptar që mbaruan akademitë në Itali dhe pastaj që u erdhën dhe zhvilluan artin e tyre në Shqipëri. Sa ndikon në imazhin e Shqipërisë gjithë kjo ekspozit dhe mendon se numri i vizitorëve apo i turistëve do të rritet ndjeshëm? Sigurisht kjo ekspozit ka peshë në imazhin e Shqipërisë. Pasi po të edhe në internet shikohet që kjo ka hyrë si një eveniment, si një ngjarje, dhe aty shkruhet qartë që kjo ekspozitë me të tëra vlerësimet e larta u hap në Tiranë. Jam i sigurt që kjo ekspozitë do ketë ndikimin më pozitiv, pasi krijon një imazh të një Shqipërie tjetër, të një Shqipërie që ekspozon dhe vepra të rëndësishme arti, të një Shqipërie që e pret dhe mirëpret kulturën, dhe ekspozita të këtij standardi, të këtij karakteri, dhe mendoj që do jetë një hap përpara në këto evenimente që i takojnë arteve pamore, në aktivitetet që bën Galeria Kombëtare e Arteve dhe Shteti Shqiptar. Jam i sigurt që ashtu si ndodh, nuk jemi në periudhë turistike në verë, ku ka shumë turistë, por edhe tani në këto ditë dhe në muajt e ardhshëm, jam i sigurt që do ketë përveç vizitorëve shqiptar dhe të huaj. Duke biseduar me guidat, ata më thonë që ka pasur dhe vizitor të huaj, dhe kështu që jam mendoj që efekti dhe rezultati i organizimit të ekspozite do jetë shumë pozitiv, gjë që ne do e shikojmë ndofta dhe në vitin tjetër kur të presim ekspozitën tjetër të Picasso's.
Duke ju referuar shijes tënde personale, cila prej këtyre veprave që ndodhet, ku juve ka, ju ka impresionuar më shumë? Unë mendoj që një nga veprat interesante të kësaj ekspozite është dhe kjo vepra pranë ndeshjes gladiatorësh e Gjorgjit de Kirikos, ku me të vërtetë shikojmë një qasje tjetër të kësaj teme, do një trajtim ndryshe të kësaj teme që bëhet në kuptimin stilistik, në kuptimin e kompozicional, ku artisti ka krijuar një grup figura të zhveshura, një grup plot të vizje, një grup të cilët dhe komunikojnë dhe nuk komunikojnë me njëri tjetrin, por janë të si një grup skulptural, do thoja, që ndryshojnë dhe kanë ato kontrastet jo fort grafike, por të ngrohta, ku evidentohen format e trupave të zhveshur, evidentohet një mënyrë e re e këndvështrimit të këtyre kompozimeve që janë me temë të quajmë ne të antikitetit. Mënyra se si artisti e ka zgjidhur është mënyrë tepër origjinale, tepër e veçantë, dhe e bën këtë vepër mjaft interesante. Pasi aty ne nuk shikojmë as veshje siç janë gladiatorët me mburoja, me shpata, po shikojmë një grup njerëzish që ndeshen. Mënyra se si ndeshen, mënyra se si e trajton artisti është me të vërtetë për t'u admiruar. That artist, sepse piktorët janë shumë dimensional. Këtu thot shkrimtar, skenograf, ilustrator, animator i debatit kulturor, teorik impret. Fjala artist ka një kuptim të gjerë. Unë nuk thash piktor, thash artist, sepse ke fjala artist ka kuptimin e intelektuali, të një piktori apo skulptori të formuar, të cilët përveç se janë profesionistë në fushën e tyre, janë edhe në disa raste teoricien të artit, apo kryesues të lëvizjeve artistike të kohës. Në këtë kuptim, këto janë personalitete të larta të artit dhe janë marrë edhe me disa fusha të ndryshme, siç është skenografia, siç është për shembull letërsia apo në debatin artistik kanë shkruar ese, kanë dhënë mendime për artin, kanë drejtuar ato grupet në krye të grupeve ose lëvizjeve artistike të kohës. Kështu që kjo fjalë është më e pritjeshme dhe më vlerësuese për ta. Si ka shkuar bashkëpunimi ndërmjet Galerisë Kombëtare të Arteve dhe Palës Italiane? Do thoja që ka qenë një bashkëpunim mjaft profesional dhe mjaft komod, në kuptimin e një marrëdhënie midis specialistësh. Kjo u vure edhe në momentin kur veprat erdhën, se vepra të tëra kanë qenë për arka dhe hapja e arkave shoqëroi me vëzhgimin rigoroz nga ana e palës specialistëve tanë, sektori restaurimit dhe palës italiane që i dorëzonte këto vepra në galeri. Ishte një punë që bëj me shumë kujdes, çdo vepër shikohet centimetër për centimetër, mos ka pësuar ndonjë dëmtim gjatë transportit, ose ka ndonjë gërvishtje, ose diçka tjetër. Pala italiane ndjeu që kishte të bënte me specialist të barabart me specialistët e tyre, dhe ata ishin të qetë në kuptimin që e ndan punën. Një pjesë punonte për këto vepra, pjesa tjetër. Ishte një bashkëpunim shumë rezultativ. Po kështu, për çdo nevojë apo problem që u dilte, galeria ka qenë gjithmonë e gatshme dhe i ka ndihmuar të tërë sektorët, kanë qenë në ndihmë të kësaj ekspozite. Sigurisht që ishte Ministria e Kulturës, ajo që ministrja Zoran Kumbaro, e cila domun pati interesim maksimal për të realizuar këtë ekspozitë kaq interesante. Një diçka tjetër do thoja që ekspozita nuk mbaron, ose puna e specialistëve nuk mbaron me hapjen e ekspozitës. Është një proces përditësimi. Çdo ditë specialistët tanë, Orti Laska dhe Ljubljana Dashi vinë
dhe kontrollojnë, bajnë shënime për temperaturën, lagështirën e ajrit të ekspozitës dhe këto shënime shkojnë direkte në muzeun Arti Kontemporan në Romë për ta përditësuar dhe si thua për të qenë korrekt që çdo gjë shkon mirë. Donë monitorohet kjo ekspozitë si thua nga minuta në minutë. Deri tani diskutuam për gjithë këtë disiplinë, promovim, për këtë vlerë monetare që është bërë për të sjellë këto piktura, po për artistët shqiptar, a është kjo vëmendje për ekspozitat e tyre? Unë mendoj që për ne çdo ekspozita është e rëndësishme. Stafi ynë çdo ekspozitë merr me shumë seriozitet. Kuptohet brenda mundësive tona, ne nuk kemi muzeu i Romës. Dua të theksoj që procedura është e njëjtë në kuptimin e arredimit, kurimit të ekspozitave, kujdesit dhe në anën publicitare ka ardhur gradualisht, po të shikojmë çdo ekspozit, normalisht ka një katalog me ngjyra, njëkohësisht bëhen dhe disa flet për atelien e edukimit, që vjen hyrjet e ekspozitës, njëkohësisht dhe për atelien e fëmijëve. Kuptohet që është normale që ne para ekspozitës bëjmë konferencën për mediat, është një punë normale që bëhet, kur është fjala që është ekspozitë personale një autori, autori është prezent, dhe kuratori, drejtori Zoti Shabani, si drejtues institucionit, merë pjesë në këto konferenca dhe kjo është një mënyrë standarde, normale, për ta prezentuar para medias në mesdit ekspozitën, media hynë, e filmon, e dokumenton, dhe pas ditë e pas taj si pas orareve, o në 6, 7, ajo hapet për publikun dhe për të ftuarit. Hapja, si që bëdhe në këtë rast, bëhet ditën e parë, ose në momentin e hapjes bëhet me ftesa, të cilat përdorin të dyja mënyra dhe ato me të stampuara, njëkohësisht dhe elektronike. Dhe kjo është mënyra normale dhe për ne nuk ka ekspozita të nënës dhe të njerëkës, ne kemi ekspozitat të gjitha të rëndësishme, por kuptohet që ekspozitat të këti standardit, si që është kjo e sot, marë një vëmëndje të veçantë dhe gjithmonë ka një kujdes maksimal. Konkretisht, dy kate më lartë ndodhet ekspozita e Onufrit. Ndërko, aty nuk ka asnjë të dhënë, katalog, referim për të gjitha veprat të cilat janë të ekspozuara, gati deri te ngrohja. Është gati, po thuaj se, në të njëjtin ambient, një disnivel i madh, do të thosha unë. Salla e 43, ku është ekspozuar konkursi ndërkombëtar Onufri, po ta shikoni, ka një strukturë pak a shumë si këtu të ndara në dhoma, mbasi ka dhe video, është art bashkohor kryesisht, dhe tablot të ndryshme. Është inauguruar në muajin dhjetor dhe vazhdon deri në dy shkurt. Onufri normalisht çdo vit që zhvillohet ka dhe katalogun e tij. Ai katalog është në tipografi dhe tani së shpejti del. Përsa i përket kushteve që thoni juve, ajo është e vërtet, por duhet kemi parasysh që duke qenë apsira të mëdha gjigande dhe ngroja e tyre kuptohet që kërkon një investim jo parcial, pra kur të mendohet si do ngrohen, si do aklimatizohen gjithë sallat e tjera galerisë, do bëhet një investim i përgjithshëm që është në planet e Ministrisë së Kulturës për të bërë, për të kapur galeria, për të rikonstruktuar, me atë rast do të ketë parametrat e ngrojes, parametrat e aklimatizimit, parametrat e ndriqimit, sepse janë dy gjëra të ndryshme. Këtu në këtë sallë nuk kemi ndriqim natural, ka vetëm ndriqim artificial që funksionon bashkë me dritën tavanore, që ose do duhet dhe pistoletat, ose në rastin konkret, që është kjo ekspozitë që funksionon vetëm pistoletat. Në kadhet e tjera të galerisë, ja është ndriqimi natural. Kështu e ka menduar arkitekti i ka bërë në ato vite. Kështu që nuk janë ky ndryshim natural ka të bëjë dhe me dritaret, izolimin e tyre, do ka ca arsye. Megjithatë, me mundësi që janë
kemi pasur, ne kemi vënë edhe kondicionere në sala, po kuptohet që nuk janë të mjaftueshëm për të, sidomos të dimër që ka qenë një dimër i jashtëzakonshëm i acartë. Është vështirësi reale. Me të shpresojmë që kushtet dhe investimet të jenë së shpejti. Po sigurisht, në një vizit që bëri kryeministri këtu në galeri, në ekspozitën e Bashkim Mametit, e premtoj tha që do ketë dhe galeria një bonus ose një ndërhyrje për të marrë atë pamje që duhet ketë çdo galeria arti. I ka ardhur koha, masi galeria është ndërtuar 40 vjet më parë, në vitin 74, dhe e ka kohën pavarësisht se janë bërë ndërhyrje të ndryshme. Kjo sallë që shikoni ju s'ka qenë me parket, ka qenë me pllaka, në ndërhyrje janë bërë gjatë viteve, nuk është se ka qenë gjithmonë pa vendor, por kuptohet që janë investime shumë të mëdha dhe kur do bëhen, si thua, të kapen të gjitha së bashku për të pasur një fytyrë të re galeria. Atëherë po e mbyllim të gjithë këtë bashkëvizetim, pra me një mesazh pozitiv, po flasim qoftë për publikun dhe dashamirësit e artit figurativ. Faleminderit për intervistën. Unë ju falenderoj juve që kushtoni vëmendje artit pamor dhe galerisë tonë kombëtare të arteve, që është galeria jo vetëm e Tiranës, është galeria kombëtare e shqiptarëve. Ju falenderoj. Nga Gati Parku ishin të ekspozuara veprat e artistëve italian të vitit 1900, ne jemi këtu në katin e tretë, ku për të 22-tin vit radhazi zhvillohet edicioni i Onufrit, një konkurs ku artistë të ndryshëm nga vende të ndryshme të botës kanë konkuruar ndërmjet tyre, duke patur një temë të përbashkët, atë të Mitrushkut Kutelit. Unë kam këtu pranë meje fituesin e këtij edicioni, Ilir Luka. Përshëndetje, Ilir. Përshëndetje. Edhe pse ka disa kohë në të cilën është shpallur fituesi, je pak më i ftohtë, më i distancuar, si ndihesh tani? Po, ndihem mirë, ndihem më i shplodhur, më i qetë, tashi po mbyllet dhe ekspozita ka i natyrë më të rehatshme, si të thuash, më komode, dhe pikërisht tashi është momenti që punën time po shikoj nga një aspekt më komod, që është ai i shikuesit. Edhe në fakt këtë javë kam filluar që ta shijoj edhe vetë, them drejtën, duke e parë me këtë sy. Jam i qetë sepse u arrit që të vijë në jetë, edhe ka qenë diçka e mundimshme, them drejtën. Dhe jam i kënaqur. Ilir, pra si që the, ti je pak më i distancuar, je duke e shijuar gjithë këtë punën tënde, po ndërkohë sido artistët ndonjëherë kanë dhe atë syrin kritik. Në qoftë se do doje të ndryshoje diçka, të cilët element ndo ndërhyje, mendon se ti ke dhënë maksimum min tënë, po flasën të gjitha perspektivat? Po, në lidhje me këtë punë, them të rritën, kjo ka qenë shumë, ka pasur i dinamik shumë komplekse. Me këtë duhet të them që ka ndryshuar shumë që në fillim që kur bë koncepti, duke u parë se edhe ishin kushtet, pati vështirësira në anën teknike për të bërë, kështu që vepra në fillim ka qenë shumë komplikuar, ka qenë edhe shumë me ngritur nga ana teknike. Por duke pasur pastaj këto vështirësitë që hasën zakonisht, në fakt, dhe që unë i kam hasur shumë shpesh, që është ana teknike që duhet mbuluar,
dhe atëherë mundova që ta përshtas me kushtet ku jemi, kështu që kur thash jam i kënaqur, jam i kënaqur për këtë që mund të arrijem me këto kushte që ishin. Po të referohemi cilësisë artistike, të rëscënuar, mund të mendosh që në një të ardhme ti ta rivësh këtë vepër? Nuk, është një pyetje vështirë për mua, sepse nuk e di se si do vazhdoj kjo vepër. E kam fjalën këtu që fillimi kësaj vepre, do të thonë bërthama e kësaj vepre, ka qenë nga i poezia Ervina Alilit, që është e vajza që ka poezit. Dhe më pas, kur erdi mundësia për shpalljen, për vënjen një jetë këtu në konkurs, fillimi i saj, bërthama, ka qenë nga poezia Aur, është e poezia Ervina Alilit, që është shkrimtare kosovare dhe mike ime, nga libri saj Gjumi Oktapodit. Dhe në radhë parë duhet them që këto janë vepra që janë relativisht të panjohura, jo të panjohura, po të pavëna njët në Shqipëri. Dhe kjo përmban një vështirësim vete, sepse nuk ka një standard ose një etalon, ku duhet të bazohen në këto gjëra kur vjen njët. Tashi, normalisht, ana financiare dhe mbështetja fondet të janë gjëra më kryesore. Kjo si vepër ka një kërkesë shumë klar teknike, në qofse do vjen njët, ashtu si që kisha unë plan fillim të avia, ashtu si që do doja të avia me të gjitha aspektet teknike, ajo do vjen jetë duke sjell diçka akoma më të madhe dhe më të plot nga kjo. Gjithsesi, kjo është i vepër që për mua, do të them, anë teknike ngjelet dytësore, sepse për mua gjithsesi rëndësi ka bërthama. Kështu që unë jam munduar që ta sjell duke i anashkaluar, po duke u përmbajtur edhe kushteve aktuale. Ka mundur që ta sjell një jetë duke e vënë theksin tek bërthama e vetë dhe tek konteksti dhe ndjesia. Kështu që ana teknike gjithmonë, nëse ti jep vetë mundësi e dytë për çdo lloj vepre, gjëra do bëhen më mirë, po unë nuk kam i plan, them drejtën, për ta vënë një jetë për momentin, sepse mendoj që kjo e ka kryer, e krijoi funksionin e vet. Kjo ishte një punim që ishte përshtatur për këtë ekspozitë. Ekziston edhe si punim më vetë pjesa e fundit, që është kapitulli i tretë, që është e poezia Ervinës, bërthama, si thua, e kësaj pune, sepse vetë lindja e kësaj pune ka qenë poezia Aur, Ervina Alilit, që është mike dhe kolege ime, shkrimtare kosovare. Dhe në këtë moment, këtë të përthej që në këtë moment nuk kam një plan aktual, do më thonë se si mund të ave një jetë në të ardhmen, të shofë. Pra ne thamë që tema ishte emitru shkutelit dhe ti ke thënë që e ke nisur në kontekstin konceptual, apo jo? Si ta kuptojmë, konteksti konceptual i veprës? Tregojmë pak më i qartë me këtë. Unë nuk e konsideroj veten studiues të emitru shkutelit. Madje në fakt, unë ta quaj veten as pak njohës si mirë. Unë për emitru shkutelin di, aj sa që jam i sigur dhe shumë njërës tjërë që mund ke studiuar në përshkollë, në gjimnazë dhe këta, nuk kam kryer vetë studimet mijat personale për kutelin. Ta shë normalisht edhe pse kjo ekspozit ishte e ndërtuar për kutelin, çështja është kjo që në radhë parë unë nuk doja ta bëja si dedikim këtë si punë, që thua kjo, sepse punimet e mia unë mundohem që të mos i përmbahen anëve simbologjike. Çfarë dua të them me këtë? Që nuk doja që të bëja një punë të thejë që ky është një dedikim për kutelin ose kjo. Po, për cili është ai element që e bën pjesë të kësaj teme? Elementi që e bën pjesë kësaj teme është e para punës ka të bëjë vetëm me ndjesinë. Dhe këtë nuk mundem do ta shpjegoj sinqerisht, sepse shumë njerëz më pyesin dhe gjithmonë e gjej vend duke i thënë që të lutem vetë puna e shpjegon më mirë se sa unë me fjalë. Dhe nuk dua të tregoj me evaziv me këtë që po them, por që në të vërtetë kështu është, që nuk ka pasur një koncept të lidhur në mënyrë drejt për drejt me kutelin. Unë menduaj që kjo do ishte diçka që ishte e përshtatshme për ndjesinë e kësaj ekspozite. Normalisht unë nuk e kisha idenë as punë të tjera, të cilat kanë qenë, unë gjithaj kam parë këtu, mbasi u vënë edhe kjo si punë, kështu që nuk e dija se cila ishte natyra, cili do ishte natyra e përgjithshme e punëve. Dhe normalisht mendova që nuk kishte pse të kishte një lidhje të drejtë për drejtë me kutelin për të ndjesisë. Përveç titullit të përgjithshëm që e mban gjithë ekspozita, ti e ke quajtur Further Insight. Tashi, zgjedhja e titullit. Titulli në fakt përmban është në fakt kjo vepër ka këtë titull dhe në shqip që i bie të jetë akoma më brenda ose akoma më tej. Tashi, vetë konteksti i veprës normalisht është imi personal. Kështu që
sado të mund të përpiqem të shpjegohem, gjithsesi besoj se çdo njeri që shikon këtë vepër ka ndjesitë e veta personale. Vetë thelbi i kësaj vepre ka qenë konflikti i individit midis në konceptin e vetmisë, por vetmia jo ajo e individit në vetvete i shkëputur nga njerëzit, por vetmia e individit në shoqëri, do të thonë si pjesë e shoqërisë. Dhe çfarë do të them me këtë? Ky është një aspekt i normalisht, ky është një aspekt i shoqërisë moderne. Individi gjithmonë më tepër është i vetmuar. Po njerëzit sa vinë dhe izolohen. Dhe sado lidhjet janë shumë të rëndësishme mes njerëzve, ato po bëjnë gjithmonë më sipërfaqësore. Dhe madje unë prandaj përmenda edhe këtë dhënat e punës që në një shoqëri moderne e cila gjithmonë më tepër kërcen në ritmin e një lavdërsi, i cili i shtyn njerëzit drejt sipërfaqes së ndjenjave. Sipërfaqes së ndjenjave në sensin që gjërat kanë filluar të humbin substancën dhe gjithçka po arrin në atë pikë që bëhet vetëm sepse ose duhet ose fasada duhet jetë e tillë. Pra po humbet thelbi, sensi, ndjesia, ngrohtësia. Dhe kjo ka qenë dhe qëllimi i kësaj pune, pra është pikërisht ai konflikti i individit në vetminë e tij në lidhje me shoqërinë. Ilir, o veprat e tua të gjitha këto kanë një substancë të përbashkët po e quajnë. Të gjitha kanë memorien brenda, memorien emocionale. Ti nisesh nga vetja apo nga një memorie kolektive po e quajmë? Jo, të më drejtën gjitha punët janë të nisura dhe të zhvilluar duke bazuar mbi veten time. Nuk mundem dot ta zgjeroj veten më tepër se aq. Një nga konceptet bazë të punëve të mia ka qenë memoria emocionale, nëse mund ta quajmë këtë mënyrë. Dhe normalisht tash gjithë baza, gjithë pikniset janë nga vetja ime, kështu që nuk dal dot për te eksperiencave personale. Thelbi i punëve të mia është gjithmonë eksperienca ime personale dhe vetë jeta ime, domethënë është intime për mua, gjithsesi puna dhe ngjelet e tij. Dhe normalisht unë mund të jap një informacion të caktuar mbi punën dhe më pas dëgjuesi dhe shikuesi përpiqet të përshtasin pas konteksteve të veta personale. Kur flas për memorie emocionale, kjo ka të bëjë me kontradiktën, të paktën interesi im në punët e mia të kaluara, të tanishme dhe të ardhmet, është kontradikta midis momentit dhe objektit, ngjarjes, eventit, ndjesisë që ndodh në moment dhe vetë asaj që është duke provuar individi. Çfarë dua të them me këtë gjë? Interesi im ka qenë pikërisht ato momente kur krijohet një konflikt midis asaj që po ndodh dhe ndjenjës që ti ke në relat me atë që po ndodh. Dhe më pas kur ti fillon edhe mendon që si ka mundësi për shembull në një situatë caktuar ku ti duhet të jesh i gëzuar, duhet të jesh i lumtur dhe në të vërtetë ti je duke provuar komplet të kundërtën asaj gjë dhe arsye konkrete mund të mos kesh, por ama në të vërtetë sa më tepër që filloja ta mendoja tek vetja, duke u rikthyer mbrapa dhe atëherë gjithmonë tepër kuptoja këtë sensin e rikthimit të memorieve po në anën emocionale, jo në anën e tyre objektive, si ngjarje. Por memorie e vetë ndjesive të mia në lidhje me atë ngjarje. Për shembull, siç po bëndem tash intervistën, po flas dhe ndërkohë mbas 2 muajsh, për shembull, mund të ndodhë diçka që mua të më rikthejë ndjesinë që kam tash, por në një situatë tjetër. Dhe është pak konfuze dhe e pranoj këtë gjë. Por kjo ka qenë pikërisht synimi që kam dashur të jap me punë dhe madje unë jam munduar që t'i bëj akoma më konfuze, sepse unë nuk dua që shikuesi të vijë dhe t'i përshtatet kontekstit tim, sepse siç e thash, konteksti im ngjelet gjithmonë intim. Nuk mundet dot njeriu që të shikojë diçka dhe thotë që tash e kuptova se çfarë ka provuar i lirë. Pra secili është i qëndron në mënyrën se si e përjeton në mënyrë individuale. Çdo gjë varet nga jeta që gjithë secili ka, kontekstet e tij, nga personaliteti vetë njeriu që shikon dhe pikërisht shumë prej elementëve dhe elementë vizual janë të abstraguar në mënyrë të tillë që kuptimi i tyre të jetë për secilin individ të plotësohet për vetë shikuesit. Dhe kjo ka qenë, do të thënë, është vetë synimi im që ti jap një lloj turbullir, jo turbullir, po një paqartësi vetë punëve. Dhe vetë kjo paqartësi lidhet pikërisht me këtë konceptin e memorjes emocionale. Ilir, do të thuash që embrioni apo ajo zanafilla nga çmimi i çdo pune tënde, është tingulli?
Nisesh nga një element, pra nga një element i jashtëm, po themi fizik apo material, apo nga një ndjesi? Apo nuk ke raporte relative, le ta quajmë? Po them drejtën, nuk është se kam një raport të rregullt ose një rrjedh të saktuar që unë ndjek gjithmonë. Funde, nuk besoj se mund ta kontrolloj njëri se ku të bazohet për punë. Gjithsesi unë mund të them që gjitha punët, gjitha konceptet e punëve të mia lidhen me gjëra të cilat i përkasin jetës përditshme, lidhësime personale të përditshme. Domethënë që të gjitha aty e kanë pikënisjen. Këtu po flas që nga ndjesi deri ke momente që lidhen me ngjarje, me këtë situata, me kontekste të caktuara, në çdo gjë ka të bëjë me jetën e përditshme. Ai është ngacmimi i parë. Pjesa tjetër pastaj normalisht fillon të zhvillohet në të leta vërisojmë pak bisedën. Kjo është një ekspozit jo e thjesht, le të themi, sepse të gjitha veprat janë kontemporane, një pjesë e konkurentëve janë të huaj. Ne si publik e kemi pak të vështirë t'i kuptojmë, duke ju referuar këtyre pak të dhënave që ka. A ka një katalog apo ku mund të drejtohemi? Tashi, këto janë çështje teknike që i përkasin vetë strukturës organizative, administrative të galerisë. Unë di që në lidhje me vetë ekspozitën është një katalog që ka filluar dhe tashi duhet jetë drejt përfundimit, nuk kam informacion. Dakor, katalogu është drejt përfundimit, po ndërkohë ka mbaruar dhe ekspozita, apo jo, se deri në datën një shkurtësh. Për çfarë do na vlej katalogu? Gjithsesi, siç thamë, është një problem teknik që i përket administratës. Këto janë probleme administrative, them, kështu që unë nuk dua të ndërhyj në ato pjesë që më takojnë. Ajo që di them është që shumë njerëz më kanë pyetur në lidhje me punë dhe e munduar që ti jem gjendur vetë dhe të bëj shpjegimin sa më tepër që të kem mundësi, në mënyrë direkte. Pastaj pjesa tjetër nuk e di, ka qenë. Ata të cilët mund të quhen kritik në audiencë, thonë që artistët të paktën her pas here këtu në galeri ngelen, po them, skllav të kuratorëve. Si ka qenë bashkëpunimi jot pikërisht në këtë punë? Tashi, kjo është një pyetje e vështirë, në fakt, ta mendoj. Ç'a dua të them me këtë gjë? Po, kuratorin unë e njoh. Fani është, njihemi prej vitesh, Fani di punët e mia. Në lidhje me këtë si vepër, nuk kemi diskutuar shumë. Ka qenë një diskutim më tepër nga teknike, çfarë. Them se ai ka besim ke anët e mia, më thënë të punimit, kështu që e ka lëshuar të më thënë. Ajo që ditë them është, nuk kam pasur një këshu ngarkes nga në kuratoriale, thënë dritë, nuk është se kemi pasur një diskutim. Kështu që ka qenë në diçka që thjesht ka rrjedhur këshu në mënyrë, natyrshëm, po në qetësi, a më kuptan, më thënë, pastaj gjithë të gjërat e tjera që lidhe me këtë anën teknike, këto janë një stat tjetër i vështirësive të punës, po që në lidhe me anën kuratoriale, dhe më thëmë, vetë personalisht, kjo ka qenë marrëdhënie ime, nuk... Shpesh herë artistë ndryshëm, ndoshta mund të thonë dhe për hirë të gjelozis kolegët e tua, vepra jote ndoshta mund të nxjerrë pak më në pas teknologjinë, si e mendon ti këto, ose si do t'ju përgjigjesh atyre? Tashi, shiko, se është diçka, e para, në fakt, të më drejtë, unë nuk kam pasur një feedback nga kolegët, më thënë nga pjesë marësit, nga artistët, pjesë marës të tjerë, unë nuk kam pasur asë një feedback, nuk më ka thënë asë njëri mbi impresionet djesit që mund të kenë pasur. Kjo ndodhë për hirë të gjelozis që artistët kanë me njëri tjeri? Tashi, jo, të më drejtë, urim nuk kam marë, po që përsa i përket arsyeve, ato nuk i di. Tashi, përsa i përket gjelozis, këta janë dhja njërzore që i ka çdo kush, edhe unë i kam një moment caktuar, më kurse mund t'i përfshi këtu ose mund t'i diskutoj. A që duhet të themë është, nuk e kam idenë se si e kam parë artistët e tjerë këtë punë. Do më thënë, teknologjia është evidente, sepse vetë kjo punë bazohet teknologji, por, shiko, ka pasur shumë anë konfliktuale në lidhje me këtë si punë. Po flas jo nga artistë pjesëmarrës, po nga njerëz ndryshëm me të cilët më ka rastisur të diskutoj. Ka pasur njerëz madje që janë kundërvën punësime duke gjykuar që sado këto janë aspektet e modernitetit, domethënë që teknologjia e përdorimit saj në art është i paevitueshëm. Gjithsesi punët si puna e kësaj janë punë që mbase do dëmtojnë artin shqiptar, sepse arti duhet të jetë gjithmonë se ku artisti duhet të. Unë mendoj që është krijuar një ide shumë e gabuar. Dhe ideja e gabuar që është krijuar është pikërisht kjo që nëse ka të bëjë nëse për një punim hyn kompjuterin në mes, atëherë kjo është diçka që bëhet shumë thjesht ose në fakt është shumë sinqerisht është shumë ide e gabuar, sepse
kjo në fakt ka i vështirësi të trefisht, për shembull, për këtë lloj pune, për ta ndërtuar, po mbi rasti çfarë them të gjë. Kjo si punim është me tre elemente, domethënë vizual, muzikor edhe verbal, që janë poezitë. Këto tre element nuk janë sjellë si shoqërues njëri tjetrit. Çfarë do të them me këtë që vepra nuk mund të bëj pa njërin prej këtyre elementëve. Pra, secili prej po, kompletojnë njëri tjetrin, por nga ana teknike, secili prej këtyre elementëve, po ana muzikore, ana vizuale, kam një punë kolosale, edhe kur them punë kolosale, po flas disa mujore, unë kam e punë të mija që sa po përfundova ma dhe disa punë që i kam filluar që para 3 vitesh e ca. Dhe është vërtet i punë kolosale dhe nuk është ashtu si që shkruar ideja ke njerëzit, që në momentin që është diçka që është kompjuteri, sepse kompjuteri është zgjatimi individit. Pra, me kompjuter nuk bëhet magji, unë nuk është se shtyp një buton dhe puna del gati. Unë në këtë rast përcaktoj vetë të gjitha specifikat asaj që dua të arrij, por para se ta bëj këtë gjë, më duhet të studioj të gjitha anën e vizuales, çka dua të them me këtë, imazhet, xhirimet të gjitha, pastaj muzika, duhet të përcaktuar sistemin se si do ndërtohet muzika, do bëhet vetë riprodhim muzikor, do bëhet regjistrimi, do bëhet përpunimi, kështu që është i punë me shumë stade. Tashi nuk e di se si do jetë do zhvillohet më tej ky lloj arti. Unë mendoj që është pa evitueshme. Domethënë arti multimedia është diçka që ka për të zhvilluar shumë edhe këtu. Nuk për momentin jemi akoma në fillime. Po, në Shqipëri është në fillimet e veta, po në botë është goxha i përparuar, le të themi, dhe ka një audiencë shumë të gjerë. Përveç konkursit të Onufrit, Ilie, në qoftë se ne do duam të ndjekim artin tënd, ku performon? Them drejtën tashi, kjo është hera ime e parë që unë paraqes si punë të këtij. Domethënë gjithmonë edhe këto punimet vizuale i kam bazuar, domethënë i kam punuar gjithmonë në kontekst të performancave të mia live. Kam bërë disa, jo shumë shpesh. Kam bërë disa në ambiente ndryshme. Këtu në Shqipëri për shembull kam bërë duke filluar që nga Muzeu Kombëtar, ka qenë performanca ime e parë në sallën e Muzeut Kombëtar. Dhe në disa ambiente të tjera duke përfshirë edhe galeri ndryshme. Tashi, normalisht vetë performancat live kanë qenë të bazuara tek muzika si element primar. Dhe kur flas performancë, po flas jo miksim ose se njerëzit kanë tek dinë që kur flet për muzikë elektronike, automatikisht vjen ndërmend koncepti i muzikës disco ose për argëtim. Ndërkohë që për këtë është diçka komplet ndryshe. Tashi, në këtë rast unë nuk mundesha dot që ta lidhja vetëm në mënyrë direkte që të performoja. Kështu që kjo si punë mori këtë natyrë. Deri tani unë nuk kam marrë pjesën për konkursa, me thëmë drejten, nuk e kam bërë sepse vetë lidhjet e mija, vetë kjo që unë bëjë, nuk kam gjithër shumë teren, thëmë drejten, se shiko, kjo është diçka që kërkon të mbështetje, mbështetje teknike, du më thënë është diçka e pa evitueshme, nuk mundem do të bëjë pa atë gjë. Tashi, deri tani unë gjithë, për shumë performancat live, janë gjëra që unë i kam organizuar vetë. Por që normalisht punët e mia gjënë në internet dhe çdo kush mund t'i shofë dhe t'i dëgjojë. Kështu që interneti ngelet një nga anët kryesore në cilat njerëzit mund të bien kontakt me punët e mia. Në lidhje me kontakt të drejtë për drejtë, pastaj do shohim të ardhmen si do jenë mundësitë. Mirëlirë, sepse ne jemi në fund të kohës televizive, unë t'uroj shumë suksese dhe faleminderit për intervistën. Faleminderit dhe juve.